bättre måter av sin hjärna. Och skippa gav vår bete bojna. Not your more of shock on our dear. Zona me zio thimve. Ti snallim me kur jo. Jo. Të rritnera vërtetë këtu i rrugë me siguri na sjem na 76 jetë. Jem të tonë mi pas tonë. Ndjerë shumë. Brez pas brezi. Patjetër inshallah gjithmonë prezime. Nga këto bukuri tona si i kem prallore si ka Shqipëria. Shqipëris edhe Bacaraman me dorë merr tash pak. Po sigurisht. Edhe bjesht me borë atje. Po po. E kështu si knena bora e knena me najt në dili. Jeshtë të morit, po. Edhe të morit, ju ma nëzit, po, nëzit, rasa. Rasa nëzit. Po, për zotin e jetës. Banet e të morit, ha? E na mërë Pacar Rahman. Po, pashat njëmi, nëzit. Kjo dresh. Se të ty, ty atë kanë një gjorë një të kanë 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 havale për juve. I ka me të nxeni, me të nxeni. Jesë, në vojë zindrajon. Ja, ja, zindrajon e. Veqa me të timin ju. Hisa? Ja, kur.